Zgjohu Kosovë, zgjohu nana ime dashur balli dhe emni ime shkelë, zgjohu ai, apo e ndjen vajin tim, apo e shesit i kam ngull sytë mu në zemër, mu në shpirë si ti kam hedh duart rrëdh belit më të përqafu unë, ashti ytë, zgjohu Kosovë. Në degët e mija thyra kush pëdat, këtë vatër kush po e le, që jenë këto gjurë më gjaku që po shtohen për fytyrën tande, këto varë e murana që po silën vërdalë rrëth shtëpisime. Zgjohu Kosovë, zgjohu nana ime dashur balli dhe emni imi shkelu, zgjohu Kosovë. Sonte, vetëm mbeta e të ndërë të borit, askush s'po më troket, askush ma, thua vdekur jam me harun këto troje e suka gja, thua ma është shkim burhisja e mbyll dera e konakut, zgjohu Kosovë flak e hershme ashtit tim të pëlcitun, bota në tylet kalët. E na sërën këtë ditë, në vend se me blirë men, vinë treka për shkije, milet keshë në një furë dëmër, e rathakoj një shpi, e hin, e brim rërë, e piskom, e kur zderë me thonë shkojti një mëjësat një vlovë. E thonë, bada, s'kam dash dikur atë atë parë, kishin kontë ligjë, se si shumet në shkona, as dashtën atas për dëmë nasët. Hajde ta shë bojmë një analizë këtë. A kërë matë forta ata atëherë, pa ditë shkrim lezim, letrat të hërë gjatë dhuvë me qumë i lezuja të përpi, kërë ja kanë qumë bëth për ushtëria, për i gërbet, ja diko. E në asët kemi djemë, kemi djetarë, të i morë, pej profesora, magistra, doktora, akademika, trongut bëth nërë, edhe i kemi shti vesh njesh. Shkallë të dera. Te i kur dhe me dëru kështu bërë?